Jemi rikthyer në rubrikën ton WhatsApp, do të flasim për një emër të ri në skenën muzikore. Është një djalë i ri që tashmë për një kohë të shkurt ka arritë të lancoj dy videoklipe, e cilat po i pëlqejnë mjaft shumë njerëzve. Trem jetu mbrëmje, mirëserdhe Trem. Mirësugjeta, faleminderit për ftesën. E thash, për një kohë të shkurt, dy këngë treja, dy videoklipe, nuk po pushon heq, a? Se këna njës full energjina. Okay, pse vendose me pas këto dy këngë për një brenda dy mujve, që ashtu që shumë tregove? Po, këngë, unë këm punu qysh moti me studio dhe këm punu muzikë në stop dhe këm pas sene shumë gatshme. Kështu që këngë aporo këngë e gatshme dhe që këna lancu para dy mujve, edhe tjetërën këna fillu me përpunu me një herë dhe në këm të gatshme me postu dhe këna qitë. Masi pas ke pas të gatshme, dhe më thonë, menzis ke prit me i lansu tjerat. Okej, kënga e par, në pati një sukses, edhe besoj që të dështë atë ka dhonë ma shumë vullnet për me vazhdu me njëherë me tjetërën. Êshtë Kur Don Te, kjo kënga e re, që ka pak dit që ka dojnë në YouTube, që dy dit. Qësh është prit dheri ta, është farë komente po me? Shumë mirë, a zetë se këmë prit që pritit ka që mirë, ama ka pas mesaj shumë pozitive dhe prit shumë mirë për publiku. Vetë ke punu për muzikën, për tekstin? Në gjizime dhe miksimi u bëhë të Qikichi, Stray Dope Beat, që i buen. Tekstin e dhvje melodike bëhë gjithë vetë edhe i këmë bëhë vetë. Oke, ka nga titulohet Kur Don Te? Qëfar tema është kjo kanë, Kur Don Te? Kur Done, Kur Donaj, Umë Thirë, Kur Done. Ajo, ajo. Ajo. Ajo, okej. Ajo, normal. Êshtë një klip që na e kemi edhe gati tash, e kësha preferu me e pa tash, më ndemi u këthy me full paka shumë edhe për detaje tjera të rrët klipit e krejtë, që fëse pajto është. Okej, shkuem me kangën Kur Don Te prej trimit. Mësëm bë gjistë, baby. Hale thu ma para kejve me ty du me bu first night. Please baby turn off the lights, turn off the lights. Ej, e pam edhe klipin e këngës Kur Don Te në prej produksionit XL. XL Films, po. Okej, ke bashkëpunu me këto për herë të parë apo edhe klipin e parë? Jo, dhe klipin e parë këmë bu me XL Films edhe dytin edhe besoj që kena me vazhdo alonë punu me ta. A je tip që ndërhyjnë zakonisht me produksionin, jap ideja për mënyrën shumë realizu, apo Juliana të në ndorë? Ideja mirë me ja, po tash edhe nëse e thotaj që oma mirë që shëtë bën aj punën e vetë, oma mirë me lonë të atia, këtanë. Po ideja edhe nëse jap nuk o diqka keqë. Edhe i knaj që në besoj me punën? Shumë. E tyre në këtë klipin e fundit. Unë edhe në titullin e bisedës e kemi shkrujt trimi amër i rinë skenën muzikore edhe këto vitet e fundit po ka shumë kanktar tri që po dalin edhe repera. Sa ke për ty e vështirë me vendos me u futë në këtë edhe pse tregove që shumë koma për para mirësh edhe me muzikën në studio. Po sa mendove që e gjenë momentin e duhon me bukangë? Po për dyre sa këm prit dhe 21 vjetë tash që i këm bëhon, besoj që këm gjithë momente që duhet me hiona edhe besoj që du në pru diqka nga tritit mas i po dalëm, du në pru dhe diqka tre, se na me dvjetat i nga lodhë, mo. Kështu që mas i e nga tri, du në punu. Okej, edhe fatë mirësisht, po ka shumë emra tri të mirë, dje me qika që po bojnë muzikë shumë të mirë, shumë që edhe te mund është me u futë lirisht në mesin e tëne. Zakonisht, këta tri të përkongën e tëne të parë edhe dytën ose këtu në fillimet, vendosin me bu bashkëpunime me këngëtar dvjetër, prej cilve po thu që e një lodhë, po gjithësëse është pa dyshim mbështetje në të njëtë në ku. Stash që nga lodhë për këtyne, nga ke respekt për këtë ata që e kam bu, se nëjë në rritë për muzikë ty, nuk lodhën për ty në asë njerë, po na du të me pru diqka tre, edhe ata e dinë, që shkam pru ata për dikujt, edhe na du me pru për dikujt. Normal e qartë. A ka në plan të rrimin, do një bashkëpunim me dika, apo hala me vazhdu vetë me kanë? Po, bashkëpunimi gjithmonë është një plus, kur jënë 2 ose 3 vetë në bashkëpunim një kanë ndryshe, po në kumenu fillimisht me kalëzu vetën që mu i me bu vetë, edhe mas ne me vazhdu në bashkëpunimi, ka plana. Ka plana, okej. Unë zdiku e pash, diku me një portal, një shkrem, po të komentuo shumë për dukjen të ndë, po thojnë që tri me tash, po dukën dështa kanktari me pami ma të bukur, e këse... U kuqë. U kuqë e paka. Spare për pami, falinderu nga zëtët. No, edhe trembe, i pas këtë bukur, ma se ki dojnë vetë. Po, edhe prejnë gjithë qysh, si që të kështë e ka të pami në vetë edhe vlerën e vetë. Pandirë shumë ata që e vlerësojnë, pomi e temë. Edhe që ndihmonë shumë, normalisht në qëfar të profesionit. Normal, është plusi madhë.
Falënderit. Okay. Kam plan trimi realizim të albumeve, edhe pse kove të fundit e dim që këngëtarët tonë nuk po e shohin ndoshta shumë të arsyeshme, për shkak ndoshta të fitimit shumë të pakt. Nuk ka gjithë puna muzikë, si na besoj që shumica e bojna që e dojna, nuk ka gjithë fitimi, normal edhe plus o kur të fitojsh, mirë, se na jetojmë ashtë edhe për qasoj, ka shumë këngëtarë që jetojnë për muzikë, ama s'pesoj, s'ko menu për album më jërë. Hala, jo, me qenë se dy këngë të para, prej këtyre dy këngëve, brenda dy mujve, po në alen më nuk kuptu që më njerë mujë në arqëm kemi pas një këngë tjetër. Shmet, më njerë. A është gati gjithë shka, apo pritet me njësë? Jo, gati, është veç tematika o bo dhe këna njësë të sen shumë, shumë të mirë. Oke, gjithë mund bashkëpunim me Çekiqin që e përmende dhe Majrët. Oke, Trem, unë e di që këto ditë kemo një vëmendje të madhe dhe prej medjave, përsa të të kam fëtu në vete në për emisione, si sot që ashtë të tjenë në dy, edhe në televizion tjetër pak ma punë kërë në me po atrimin. Shë që unë po të falendroj që erë dhe këton, që fëse ki diçka normal për fond me shtu, për kongën ose klipin, diçka që javlen që se përmendem. Ma së por falendroj tjo për mbështetjen si media, edhe falendroj për përkroj tjerë që në të përkroj kongën edhe muzikën të ema, edhe këna me pru gjithmonë senet mira. Okay, shemi në për projekte të radhës, falim dhe shumë. Falim dhe shumë për ftesë.